Në një dalje publike këtë fillim gushti, kur pjesa më e madhe e politikës ka nisur pushimet, kreu i Komisionit për Reformën në Drejtësi Fatmir Xhafa ka qenë në të njëjtën linjë me deklaratat e kryeministrit Rama mbi reformën pak kohë më parë. Xhafa theksoi se ky proces do të jetë tërësisht shqiptar, pavarësisht ekspertizës ndërkombëtare. Kur kam thënë që reforma do të jetë shqiptare, nuk kam pas kur parasysh që nuk do të kryhet me kontributin dhe asistencën ndërkombëtare, sepse ajo është e pazënësueshme siç edhe e parashtrova. Por, do t'jetë shqiptare, sepse problemi shqiptar, problematika shqiptar, do të zbatohet në Shqipëri dhe në interes shqiptarve dhe në përputhje me standardin e zhvillimit social dhe ekonomik dhe mentalitetin e shqiptar. Reformat apo modelet copy-paste kanë qenë dhe kanë rezultuar të ndështuar. Fatmir Xhafa kujdes të theksonte se reforma do të prek direkt jo vetëm gjyqtarët dhe prokurorët e korruptuar, por edhe rolin e kreut të akuzës dhe Këshillin e Lartë të Drejtësisë. Ka tre teste të rëndësishme të cilatve ju nështrohen anë mban botës, jo thjesht gjyqtarët, por çdo zyrtar përpara se të kryejë një funksion publik, testi profesional, testi moral, integriteti moral dhe testi psikologjik. Ata që i përmbushin këto teste letë rrinë në sistem. Ata që nuk i përmbushin, letë largohen nga sistem. Një gjë është e qartë, prokurori përgjithshëm nuk do të ketë më këtë rol që ka sot. E para të jetë lehtësisht i cënueshëm për shkak të zgjedhjes së tij politike, të jetë kaq me ndikim në vendimarrjen e prokurorëve, ka një rekomandim të fortë që në nisje të këtij procesi nga Brukseli, që Këshilli i Lartë i Drejtësisë të riformatohet në përbërin e ti në mënyrën, në formulën e zgjedhjes, në kompetencat e ti, në përgjegjësitë e ti. Dhe ne besoj që kjo do të reflektohet qartë. Edhe pse theksoi disa herë se opozita është pjesë e rëndësishme e procesit të reformës, Xhafa e mbylli qëndrimin e ti duke deklaruar se asnjë parti politike nuk ka interes të thotë jo reformës. Opozita ka thënë që është absolutisht dakord për të qenë dhe për bashkëpunuar në këtë proces, por e ka kushtëzuar atë me praninë ndërkombëtare, me kontributin, vlerësimin dhe certifikimin ndërkombëtar, dhe në momentin që do të ketë gjitha këto, cili mund të jetë argumenti që opozita apo majoranca do thotë që nuk i votojnë?